Republike së Kosovës, ju përfaqësues të medjave, të gjithë liderët institucional të Republikës së Kosovës, të gjithë udhëhecësit e partive politike në vend, edhe të gjithë ne si qytetarë të Kosovës, e kemi detyrim kushtetues dhe ligjor, obligim moral dhe politik të kujdesemi për mirëqenien e shtetit ton, të shoqërisë son, për stabilitetin, ruajtjen dhe fuqizimin e rendit kushtetues. Në demokraci ndodhin edhe dallime, dhe kjo mrekullia demokracisë. Dallimet politike në mes nesh janë një veçori për një demokraci të pjekur parlamentare. Ashtu edhe mos pajtimin nga njerë të nësërnojnë politiken edhe kosovare, por sjellin edhe shëndet në demokraci, në funksionimin e saj. Këto dallimet nuk duhet të shërbejnë si justifikim dallimet demokratike, që të cenojmë interesat jetike të shtetit të Kosovës, ose të bëjmë veprime që dëmtojnë stabilitetin dhe fuqizimin e Republikës sonë. Shteti Kosovës, i cili kohë më parë shënoi 12 vjetorin e ekzistencës së tij, ka një përvojë shumë të mirë në krijimin, funksionimin dhe fuqizimin e institucioneve demokratike në të gjitha nivellet, në nivel qendror dhe nivel lokal. Funksionim ky i vlerësuar lart edhe nga të gjitha demokracitë perëndimore. Kosova ka përvojë në ndryshime demokratike dhe në rregull, ndryshim të rregullt të pushtetit. Në respektimin e gjitha verdikteve të gjykatës kushtetuese gjithashtu e Kosovës. Ne si lider institucional të Kosovës, vimë dhe shkojmë nga pushteti, po respekti për kushtetutën, për shtetin e Kosovës, për ju qytetarë të dashur, dashuria ndaj shtetit të Kosovës është e përjetshme për të gjithë ne, dhe kështu duhet të mbetet për gjithmonë. Të nderuar qytetarë të Republikës sonë, si që dhe e dim të gjithë ne, Kosova si shumë shtetet e botës është duke u përballur me sprovën e madhe të virusit COVID-19, e cila na ka bërë të gjithëve bashkë. Prandaj, me lejoni që dhe njëherë të shfaq mirënjohjen time më të thellë dhe më të sinqertë për të gjithë ata mjek, infermer, punëtor, shëndetësor, polic, gjarfiks, shërbys civil, pjestar të ushtrisë e Kosovës, të cilët jenë në kryet të detyres që netet e kalojnë sa me lehë këtë sfidë që ka plakosur gjithë globit. Në kretë këtë situatë të panatyrshme, qëndrueshmëria dhe legitimiteti i qeverisë aktuale u sfidua nga mocioni mosbesimit i votuar në Kuvendin e Kosovës nga më tepër se 2/3 e deputetëve të zgjedhur nga qytetarët e Kosovës. Ndërkaq, në anën tjetër, është obligimi imi që si president i Republikës, në bazë të mandatit tim kushtetues, legitimitetit qytetar, të përpiqem për të siguruar funksionimin e institucioneve qendrore edhe në këto rrethana të vështira, pra funksionimin demokratik të fale.
është kërkuar nga më tepër se 2/3 e deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës, pra me një mocion të mosbesimit. Ky veprim ka qenë plotësisht në pajtim me kushtetutën e Kosovës, kësë e Kosovës, dhe plotësisht në përfushmëri me rendin demokratik ekzistues në Kosovë. Prandaj, pavarësisht rrethonave, këto veprime politike janë të rregulluara qartë dhe në mënyrë shumë precize me kushtetut dhe nuk mund të konsiderohen si të jashtëzakonshme. Të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, siç edhe jeni të informuar edhe nga konsultimi që zhvillova të mërkurën me liderë dhe përfaqësuesit e të gjitha partive parlamentare të përfaqësuara në Kuvendin e Republikës së Kosovës, që përfaqësojnë vullnetin e gatit e 34-teve të qytetarëve që votuan zgjedhjet e 6 tetorit. Të gjitha këto parti, pra më tepër se 2/3, vlerësojnë që Kosova duhet të ketë qeveri të re, me përjashtim të një partije politike. Prandaj, pas letrave që i kam drejtuar kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, praktikë jo me hershme drejtuar edhe partijë që ka dalë e para në zgjedhjet e 6 tetorit, sot po marr një letër nga kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, zoti Isa Mustafa, përmes së cilës ai konfirmon që i mbështet të gjitha kriteret mbizotruese për krijimin e qeverisë së re, duke përfshirë edhe kriterin e sigurimit të shumicës parlamentare për qeverinë e re. Shumicë kjo e cila mund të dëshmua sot edhe faktikisht. Në përputhje me këtë letër, të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, ju, përfaqësues të mediave, përfaqësues të shoqërisë civile, partner ndërkombëtar, informoj se sapo kam dekretuar zotin Abdullah Hoti si të nominuar për kryeministër të ri të qeverisë së Republikës së Kosovës. Në ditët në vim, një tjetër qeveri e re mund të votohet në Kuvendin e Kosovës. Sërish, në përputhje të plot me kushtetutën e Kosovës dhe me rendin demokratik të Republikës sonë, duke marrë parasysh legitimitetin e qartë nga deputetet e Kuvendit e Kosovës dhe nga zotimi që u dëshmua sot i shumicës së re parlamentare të dalur nga zgjedhjet e 6 tetorit. Prandaj të gjithë ne, si zyrtarë dhe politikanë të Kosovës, duhet të respektojmë në tërsi këto procedura, duhet të pajtohemi me faktin që pushteti fitohet dhe humbet në respektim të plot të kushtetutës e Kosovës dhe rendit demokratik. Askush nuk mund të pretendoj që me metoda tjera kërrejtësisht jo demokratike mund të merë ose të mbaj apo uzurpoj pushtetin. Jam i bindur që Kosova do të kaloj edhe këtë fazë të rënd të shkaktuar nga pandemia koronavirusit. Edhe njëherë, dëshiroj të falenderoj Instituti Kombëtar të Shëndetësisë Publike për punën e mrekullueshme që kanë bërë, dhe në të njëjtën kohë jam i sigurt që edhe në politikën kosovare do të mbizotroj arsyeja, maturia dhe pjekuria politike, përgjësia institucionale, përgjësia shtetërore dhe rendi demokratik. Ju faleminderit. Zotë Presidenta, më në shkëna për tashtë që të në
të gjithë pacollin të akuza se nga gjelarë sveqës që ju e keni kontrabandu ato brenda Kosovës. Qëfar vërtet e keni ju për qëta? Dhe pashtu, për njësën e vetyra dhe në kurti, ju ka këtu një debat televizor. A jeni gatë shumë e dalë me tonë debat televizor në Italë? Unë jam presidenti vendit, debatet i kumë zhvilluar 20 vite për bol oponente politikë dhe rezultatet dijen, gjitha kanë gjenë humbje spektakolare për zotërijun. Ndërse se përket pytjes e dytë, nuk kom qaj shtoja soj që ka kam deklaruar më brem, se cili deputet e ka emrin dhe mbi emrin, e ka adresen, bo një pytje atyre, unë nuk flas asë në emrin kuvendit, asë të deputetve, asë të qeveris, por flas në emrë të presidencës dhe në emrë të sigurimit dhe garantimit funksionimit demokratik të institucioneve të Republikës e Kosovës. Por, kërsnimit, shantajet ndaj një liderve politik, deputetve, mendoj se grupi që kam betur në zyrat e qeveris duhet ti ndaj. Cëla është arsyja vizitës suaj në Tiranë? Veç për qëtë. Veç me ne i dhjumë për qëtë? Veç për qëtë.